Nuk pritet përparim në dialogun Kosovë-Serbi lidhur me zbatimin e marrëveshjeve për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Megjithatë, analistët politik në Beograd planin e BE-s për rritjen ekonomike në Ballkanin Perëndimor e shohin si stimulim. Shtrohet pyetja nëse është një mekanizëm i mirë, sepse marrëveshja e Ohrit nënkuptonte gjithashtu ndihmë financiare për të dyja palët nëse pranojnë marrëveshjen, dhe ne po shohim se nuk ka interes. Pyetja është nëse ndihma financiare është një mekanizëm i mirë për të sillë palët deri te një marrëveshje, apo nevojiten instrumente shtesë në dialog. Ndërkohë, zbatimi i marrëveshjeve dhe procesi i dialogut do të vonohen për shkak të zgjedhjeve evropiane dhe amerikane. BE-ja i bëri thirrjes Serbisë dhe Kosovës që në mënyrë konstruktive të angazhohen në normalizimin e marrëdhënieve për të fituar të drejtën e financimit nga kjo paketë. Administrata në largim e Brukselit bëri gjithçka për ta rikthyer politikën e zgjerimit përsëri në rendin e ditës dhe kemi mesazhe inkurajuese se është koha që vendet e Ballkanit Perëndimor të përshpejtojnë reformat. Por kur bëhet fjalë për Serbinë dhe Kosovën, gjërat janë gjithmonë pak më komplekse. Fakti është se edhe nëse Serbia do të zgjidhte dialogun me Kosovën këtë vit, do të na duheshin të paktën 5 vjet të tjera për të parafruar me standardet e BE-s. Ndryshe për Beogradin zyrtar, themelimi i asociacionit është çështja pa të cilën nuk ka përparim në dialog. Analistët në Beograd besojnë se Kosova dhe Serbia po blejnë kohë, secila për arsyet e veta të brendshme politike.